Profesor Doktor Nexokoli. Curier Redaktore Ermenita Safa. Përshëndetje miq, mirë se erdhët në Universin Fishta. E kemi thënë që këto javë këtu do të flitet vetëm për fishtën. Për fishtën atë, për fishtën shkrimtar, poet dhe prozator. Për fishtën përkthyes, publicist, estet, piktor. Për fishtën deputet dhe mbrojtës i Shqipërisë në arenën ndërkombëtare. Për shqiptarin e parë të kandiduar për çmimin Nobel. Dhe sonte e kemi zgjedhur të ndalemi tek fishta shkrimtar dhe estet. Kemi zgjedhur të flasim pra për kontributin e tij shumë të madh në fushën letrare, duke qenë poet, dramaturg, prozator, autor i mendimit kritik dhe estetik. Kemi kërkuar të na vinë ndihmë për këtë profesoresh Persida Aslani, pedagoge e poetikave të krahasuar dhe estetikës moderne, autore e librit Estetik dhe Kritik me përmbledhje nga krijimet të Gjergj Fishtës. Universi Fishta. Kritik. Universi Fishta. Pra të nderuar miq, sonte e kam kënaqësinë të bisedoj për fishtën, letërsinë e tij, mendimin e tij kritik dhe estetik me shefen e departamentit të letërsisë në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë të Universitetit të Tiranës, profesor doktor Persida Aslani. Profesoresh Persida, mirëseerdhët. Mirëmbrëma, përshëndetje. Është fakt shkrimtari i vlerësuar më skajshëm. Në njërin skaj superlativa, në skajin tjetër kundërshti. Në njërin skaj poet arkaik, nga ana tjetër i dashur dhe i lexuar nga të gjithë. Në fakt kush është Gjergj Fishta për ju, sa i përket profilit të tij letrar dhe kulturor? Po, ne ta kapim nga ky këndvështrimi që ju ofruat si vlerësim i autorit, mund të themi që ka tri jetë. Është Fishta i vlerësuar si poet kombëtar që në jetën e tij reale, toksore. Pastaj kemi një fisht i cili anatemohet, largohet nga çdo tekst mësimor, nga çdo referencë kritike, studimore gjatë gjithë kohës së diktaturës komuniste në Shqipëri, shpallet një nga armiqt më të rrezikshëm kulturalisht, ideologjikisht, aq sa ne dim dëshmit janë të shumta, prania e një libri të fishtës në shtëpi apo dëshmia se diku është lexuar apo folur për të, mund të çonte deri në internim dhe burgosje. Më pas kemi një fisht tjetër, për fatin e mirë, është fishta mbas 90-s, i cili jo më një herë, por dal nga dal, rifiton vlerën e tij. Dhe ky rifitim, ky rikthim i fishtës tashmë, natyrisht është më i strukturuari, më i studiuari, më i mbështetur nga të gjitha institucionet me cilat letërsia jep e merr, për të konsoliduar dhe njëherë atë format të rëndësishëm të formimit letrar, i cili është njëkohësisht edhe formim identitar, edhe estetik, i brezit të ri. Dhe në një farë mënyre, fishta sot gëzon një shumësi leximesh, është leximi për herë të parë që për mua është më i bukur, që bën brezi i ri, që bën studentët tan, që bën nxënësit në përshkolla, por ka gëzuar veçanërisht në vitet 90, po dhe 90 vjeçin e 2000-shit, leximin e parë të një brezi që do duhet ta kishte lexuar shumë herë më përpara. Dhe kombinohen breza, kombinohen përvoja leximi, formate të ndryshme estetike me cilat është edukuar lexuesi i brezave të ndryshëm, kombinohen së bashku te kjo vepër. Mendoj nga pikpamja studimore shumë e bukur, shumë cilësore, sepse na vijnë këto vështrime të ndryshme dhe na lejojnë që ta shohim gjer autorin dhe të marrim më të mirën e mundshme nga vepra e tij. Për mua është e rëndësishme që kjo në radhë parë jetë në funksion estetik, në funksion të kulturës letrare, që duhet ketë çdo kush, por sigurisht bashkë me të, jo rastësisht poeti kombëtar të dhuron përmes veprës tij edhe formatin identitar, i cili vjen përmes gjuhës, vjen përmes formacioneve psikologjike, etnike në cilën mbështetet vepra e tij, por natyrisht edhe atë identitet kombëtar, të cilin ai e kërkoi gjatë gjithë jetës, e ndërtoi gjatë gjithë jetës, jo i vetëm, me bashkë vëllezërit e tij franciskan, jezuit dhe me të gjithë intelektualët e tjerë shqiptar të gjysmës së parë të shekullit të 20. Meqense jemi këtu tek vlerësimi, do doja të bëja një pyetje lidhur me mendimin estetik të fishtës.
kur flasim për estetikën e fishtës, për mendimin e tij estetik, kemi parasysh këtu vetëm vlera e sa i përket trashëgimisë kulturore, apo kemi të bëjmë dhe me karakter utilitar? Po, fakt, pyetja jo është shumë e drejtë dhe në fakt më drejtohet pak. Mm-hmm. Dhe kjo vjen për faktin që pak informacion kam fakt në lidhje me mendimin estetik të fishtës. Është një temë e vështirë, sigurisht, mm-hmm. për të trajtuar për një publik të gjerë, por fishta është ndër të paktit, për të mos thënë të vetmit të epokës së tij, mm-hmm. që shkroi dhe prezantoi për publikun traktat estetik. Pra, është një mendim i strukturuar mirëfilli i një traktat estetik i qartë me të gjitha principet e shkrimit të një teksti estetik, cili është i natyrës filozofike. Dhe nuk është një mendim estetik thjesht që ne mund ta gjejmë në një intervistë, në një parathënie apo në një shkrim në lidhje me një çështje të caktuar, sepse shpesh shkrimtarët kur shprehen për veprat e tyre apo kur bëjnë kritika të natyrës letrare për të tjerët, fusin një princip estetik me cilin e zhvillojnë analizën. Por në këtë rast kemi të bëjmë një pretendim të qartë, për cilin ai ishte i vetëdijshëm, e boton madje në një nga letrat e tij, lexojmë që i kishte kaluar dhe kolegëve të tjerë italian, anglez për të marrë një mendim. Kjo e bën shumë interesant fishtën, është është për mua është një nga mendjet më erudite dhe me një krimtari poliedrike dhe nuk është rastësi pra që pikërisht kjo figurë ka guxuar, na thonë za të përballet dhe me një çështje të tillë siç është mendimi estetik. Por përpara se ndoshta të flasim diçka për të shpjeguar diçka më shumë mbi mendimin estetik ti, dua për publikun të shtoj një informacion që për mua është i rëndësishëm, fakti që ky mendim estetik i tij u botua, nuk e bëri si luks për veten apo për civilizerit apo për mësuesit e shkollës franceskane, gjimnazit famshëm Ilirikum, cilin e themeloi ai bashkë me kolegët e tij, apo dhe për shkollat shqiptare. Ishte një tekst që u botua në seri tek revista Hylli i Dritës. Mm-hmm. Dhe kjo flet shumë. Vitet 32-33, kur nis ky botim, flet shumë për vendimin që ka marrë fishta që tashmë çështjet mirëfilli estetike të filozofisë së artit të jenë çështje e debatit publik dhe e leximit publik. Pra nuk është një traktat mes profesionistësh, por është një tekst i shkruar për publikun e gjerë, për të orientuar tashmë lexuesin në disa formacione të tjera leximi dhe reflektimi mbi veprën e artit dhe mbi letërsinë. Për veprën e artit në përgjithësi, sa i prek të gjitha artet, mendimi estetik në përgjithësi i prek të artet. Dhe kjo na shpije në një përfundim tjetër se çfarë dinamike interesante kanë vitet 30-40 në Shqipëri nga pikpamja kulturore. Pra, kulturalisht fishta mendon që publiku është i pjekur për të hyrë tashmë në çështje të tilla. Dhe po ti shohim gjërat kështu, kuptojmë na hap një derë edhe një traktat që në pamje të parë duket si vështirësisht i kuptueshëm dhe i rrokshëm, na hap një derë krejt tjetër për të ndërtuar atë peizazh kulturor nga më interesantët që ka patur Shqipëria në ato vite. Dhe studimet vazhdojnë, pra ende jemi në proces pune për ta dëshmuar dhe për ta sjellë tashmë në një format modern dukurinë kulturore dhe dinamikat e saj në ato vite. A ka karakter utilitar pikërisht ky mendim? Mendoj që ka shumë karakter utilitar, veçanërisht në mësimdhënie. Ju dini, fakulteti ynë, veçanërisht dega jonë, është dhe një degë mësuesie. Pa. Dhe pretendohet, ndiqet nga studentët më të mirë që do dalin nesër mësues të gjimnazeve të gjuhës dhe të letërsisë shqipe, dhe është shumë e dobishme kur mësuesi orientohet t'i shpjegojë nxënësit kombinimin e veprës së autorit me mendimin e autorit, me shkrime të tjera plotësuese të dala po nga pena e autorit. Nuk është absolute, kjo nuk do të thotë që ti mësojmë gjërat përmendesh, por nëse arrim t'i kombinojmë këto gjëra, kuptojmë më mirë poetikën e një vepre të caktuar dhe gjërat bëhen më të rrokshme edhe për nxënësin. Nëse mund të sjell një shembull me që flasim për mendimin estetik, bazat e mendimit estetik të fishtës sigurisht janë të lidhura me një mendim estetik deri diku klasik, që do të thotë harmonia mes të bukurës dhe etikës. Pra kemi një bashkëpërkim, bashkëendje të veprës së artit mes proporcioneve të harmonishme që do të sillnin të bukurën, por dhe etikën. Pra, pa të mirë nuk ka të bukur dhe anasjeltas e bukura vetvetishëm në harmonin e saj etike përfton si princip pra edhe të mirën edhe të bukurën. Që do të thot, nëse ne do të kalonim tek
vepra e fishtës, sigurisht, kjo na lejon të kuptojmë përse e gjithë vepra ti përshkruhet nga një sens etik i lartë. Dhe kjo nuk është thjesht etika kristiane, se kjo do t'ishte thjesht në robën e priftit, është një element shumë i rëndësishëm, religiositetin veprën e ti. Por, këtu kemi të bëjmë me një element tjetër etik, me cilëna i endë në të gjitha veprat e ti dhe e imponon së bashku me perceptimin e së bukurës që ka vepra. Dhe bohen shumë të qarta shumë nga krijimet e ti. Ju në djenin time jeni duke dramatizuar dhe keni shfaqur edhe Jerinën, një nga kryeveprat e dramatikës fishtiane. E është kaq e vështirë të ndash tek figura e Jerinës të mirën nga e bukura, sepse ato vinë dhe rrjedhin kaq harmonishëm me njëra tjetrën, sa e kuptojmë që është një princip i krijimit estetik të autorit. Dhe nuk është thjesht një prologaritje, po themi, përmbajtësore. Po kujtoj këtu edhe një nga personazhet më kompleks dhe më të realizuar të Lahutës Malësisë, që është Ringa. Edhe ajo vjen me një vezullim bukurie që e adhurojnë edhe zanat, figurat e famshme mitologjike, por nga ana tjetër ka dhe një bukuri dhe thjeshtësi në bukurinë e saj etike, shpirtërore, tokësore, pra që përfshin brenda dhe ato virtyte të cilat përkufizojnë në mendësinë shqiptare, pra në nivel kombëtar, virtytin femëror dhe të mirën që buron natyrshëm nga figura e femrës, kombinuar kjo me një bukuri rrezëllitëse gjithashtu të jashme, për dën këto personazhe që mbasi i lexon nuk i harron më. Vlerësimi juaj për fishtën, anon nga poezia apo nga proza? Kam parasysh këtu faktin që ju keni përgatitur dy vëllimet e prozës së fishtës. Po, pyetja është shumë e vështirë, sepse e kam të vështirë të zgjedh ka kudo në krimtarin e fishtës ka gjëra që janë për mua në nivelin e kryeveprës edhe është vështirë të them këtë dhe të përjashtoj të tjerat. Por është e vërtetë që unë do të kisha tërhequr vëmendjen edhe tek proza publicistike e tij, e cila njihet më pak sepse është një pasuri e jashtëzakonshme. Dhe unë vetë kur i hyra punës për të përgatitur dy vëllimet e prozës tij që janë rreth 1000 faqe materiale për t'u lexuar, kisha një vetëdije, kisha arritur të lexoja pjesë fragmente shkrime në seri të revista e mirënjohur Hylli i Dritës, Tribune e jashtëzakonshme, enciklopedike e kulturës shqiptare, por gjithsesi duke qenë leximi jo në sistem, ende nuk e kisha ndërtuar dhe unë atë vizion mbi prozën dhe kur arrita që i mblodha të gjitha, dova të studioj dhe të shoh, duke i vendosur dhe në kronologji se çfarë ndodh. Ajo është një vepër më vete e jashtëzakonshme, një kontribut i jashtëzakonshëm. Janë gati dy vëllime me prozë. Janë dy vëllime me një erudicion, por me një koncept, vizion të qartë, të komunikues, intelektual, të debateve me të cilat ai përfshihet, të cilat gjithashtu variojnë nga debatet natyrës religjioze, filozofike, tek ato estetike, tek kritika letrare, tek çështjet e politikës, tek çështjet jo të politikës ditët, por të vizionit të madh drejt cilit do duhet shihte shoqëria shqiptare tashmë që kishte zgjidhur deri diku problemet territoriale. Tashmë Shqipëria ka një shkrim të jashtëzakonshëm të 1913-s. Tash që u bash Shqipnia, duhen bash shqiptarët. Pra, ku do të shkojmë kulturalisht? Nga do të shohi populli shqiptar dhe natyrisht zgjidhjet që ofron fishta janë ato të kulturës europiane perëndimore, duke dëshmuar në shumë nga shkrimet e veta këtë lidhje të natyrshme kulturalisht me këtë botë, dhe se si kultura shqiptare duhet pa humbur në asnjë rast identitetin e vet, sepse kjo është gjëja më e tmerrshme për fishën, duhet të formatohej drejt emancipimit dhe modernes. Nuk ka, natyrisht nuk është i vetmi, por një shkrimtar si fishta ka një koncept krejt modern dhe shumë të emancipuar të shtetit, të shoqërisë, të gruas, të rinis, të shkollës, të letërsis, dhe kjo e bënte një personalitet fuqishëm, pra nuk ishte vetëm shkrimtari, po ishte mendimtari. Dhe kemi një shënim shumë të bukur të një autografi që Lazgush Paradeci i dhuron librin fishtës, duke e quajtur Meditans, poet Meditas, pra poeti i mendimit.
dhe është kështu jo vetëm në disa nga krijimet e veta më specifike, por për mua është poet mendimi pikërisht dhe përmes prozës, e cila sigurisht është prozë, nuk është poezi, por është një prozë shumë e bukur, shumë elegante, e zhdërvjellët me teknika të qarta të komunikimit, të ligjërimit të retorik, që e bën prozën e Fishtës për mua një shkollë më vete, pra kush do donte të kuptonte dinamikat e kulturës shqiptare, jo thjesht në kuptimin e letërsisë, por në kuptimin e jetës shoqërore dhe kulturore dhe mendore të viteve 20, 30, 40, do duhej patjetër të kalonte nga leximi i prozës së Fishtës. Përkon kjo me atë që vetë Gjergj Fishta shkruan për lindjen e ti. Unë jam Gjergj Fishta, të cilin nana e ka ba me të mendume. Ta shtojmë dhe një detaj, proza e Fishtës ka dhe një energji të jashtëzakonshme polemike, pra është një polemist i lindur, është gati-gati më janë dhimbësur personazhet me të cilët ka bërë polemik, natyrisht nuk hyn kot në një polemik, hyn vetëm për çështje shumë të ndjeshme që lidhen me vizionin kulturor të madh të shoqërisë shqiptare, po kur hyn është një mjeshtër, është një mjeshtër, është një gjigant, titan, do të thoja i fjalës shqipe, dhe me një humor që karakterizon, se e dim që është një nga poetët satirist më të mëdhenj shqiptar, dhe ky humor sigurisht ende të jashtëzakonisht bukur edhe në prozën e tij. Që të gjitha këto të çojnë tek ajo që ka qenë i lindur. Ah, sigurisht unë nuk jam e prirur të përdor kështu emërtime, po në ka një figur që vërtet do ta meritonte emërtimin gjeni, do të ishte Fishta. Se shpeshherë bëjmë pyetjen si ka mundësi një personalitet kaq i fuqishëm në atë kohë. Është i lindur, është edukuar apo është produkt i kohës? Të gjitha bashk. Po të shohim tani, po e lëm të pjesën e lindur, po të shohim rrugtimin në formimin dhe edukimin e tij, ka bërë shkollat më të mira të universiteteve franceskane, pra kolegje dhe universitete franceskane në Bregun Dalmat, që aktualisht janë midis Kroacisë dhe Bosnjës-Hercegovinës. Dhe mos harrojmë që jemi në kolegjet dhe në universitetet të traditës më të hershme në territorin balkanik, me profesorët më të mirë, me një program mësimor të gjuhëve klasike të mësuara deri në detajet më të holla, por përveç gjuhëve klasike edhe gjuhët moderne së bashku me kulturat dhe letërsitë e tyre, por me traditën më të mirë filozofike, me traditën më të mirë retorike, me traditën më të mirë në studimin hermeneutik të teksteve të Biblës apo teksteve tjera. Kështu që sigurisht mund të jesh me një aftësi mendore, inteligjencë të lindur, por kjo është kombinuar me formatet më të mira, kemi dëshmi, ka botime sot për programet shkollore universitare që kanë bërë, kemi dëshmi për leximet dhe pasionet e Fishtës, vetë shkolla, duke parë që Fishta kishte talent edhe në piktur, e investoi të merrte mësime privatisht në piktur, madje në një nga mundësitë e jetës së tij është marrë në konsiderat që të dërgohej edhe në Vienë, Akademinë e Vienës, e cila e pranoi parimisht. Pavarësisht se rrjedha e jetës shkohet tillë që ajo u kthye në Shqipëri sepse vendimet e tij që në rini ishte që të shërbente vendit vetë dhe jo thjesht të zhvillonte një pasion. Por si vijoi kjo në jetën e Fishtës, dhe këtu po dalim përsëri tek Fishta estet plus pak gjeni. Fishta kishte një pasion të jashtëzakonshëm për arkitekturën, ata që kanë bashkëpunuar me të dëshmojnë një njohuri dhe një zotrim dhe leximë pa fund mbi çështjet e arkitekturës, dhe trashëgojmë disa ballina, disa fasada shumë të bukura kishash, apo dhe hapësirash të brendshme, të cilat janë pikërisht nga dora e Fishtës, konceptuara dhe të projektuara prej tij. Po kujtoj këtu kishën e vjetër të Rubikut për shemb. E restauroi pikërisht në bazë të konceptit të tij, sepse ajo sigurisht është shumë hershme. Por kemi kishën Stigmatine, kemi kishën e Gjuadolit, kemi gjithashtu dhe në skicë mbetur edhe një xhami projektuar për ti, pra nuk është shumë interesant dhe të gjitha këto natyrisht ishte edhe epoka. Unë përpoqja të tregoj që jemi në një periudhë shumë interesante, shumë dinamike, dhe populli në fakt ka një shprehje shumë mirë kur thotë rrimi mirë me shok shumë. Fishta i vetëm nuk do të mund të bënte asgjë nëse nuk do të ishte
i bashkë shoqëruar, jo vetëm nga figurat të tjera të forta të kulturës shqiptare në shkollën franceskane, dhe këtu po kujtoj Anton Arapin, Vincenz Prenushin, Bernardin Palën, po vetë mësuesi i tij shpirtëror Leonardo De Martino dhe pena tjera që kërkoj ndjesë, do na gjente mëngjesi këtu, por kemi në të njëjtën hapësirë kulturore shkolla jezuite me një figurë si Ndremjeda, për cilën do të lutesha të më ftoje një herë tjetër, por dhe pena të tjera të rëndësishme, pra Lazar Shantoja, një stilist i jashtëzakonshëm, pra kemi të bëjmë, pra po marr vetëm Shkodër, i mendoni tani, po të zbresim dhe të kërkojmë gjithatë të dinamik kulturore me Ernest Koliqin, me Lazgush Paradecin, Mitrush Kutelin, Arshi Pipa, Vedat Kokona, Vangjel Koça, Branko Mergjani, që më duket ka dhe një përvjetor pak ditë më pas, pra po përmend vetëm Majën e Asbergut të këtij formacioni të madh kulturor, dhe kjo është dhe bukura, pra që këta janë autorë cilët rezonojnë me njëri tjetrin në një vizion të madh, duke qenë shumë të ndryshëm, duke debatuar, duke ofruar këndvështrime, por gjithmonë që i bashkon ky vizion i madh kulturalisht për një kulturë moderne. Kjo qartëson, do më thëmë, pse është lënë harres në vitet e diktaturës, por kjo nuk qartëson faktin pse pas 90-s nuk kemi një rehabilitim të menjëhershëm. Të gjithë ata që e kanë studuar, që e mbështesin, që e donin shumë Fishtën, her pas here janë ankuar që përse nuk rikthehet ashtu siç e meriton Fishta. Nuk kishte mendje për ta kuptuar. Kishe dashakeqje? Pak nga të gjitha, por unë do të ndalesha më shumë tek fakti, pra për të talëm një anë atë rezistencën ideologjike të njerëzve që e përgatitën vetë dhe e mbështetën vetë dënimin në thonjzat. Fishtës për mua kanë dënuar vetë vetën. Besoj është e qartë, me gjitha të edhe kjo duhet sjaruar pasere prezitrisë. Ndoshta nuk i kanë kaq të qarta sa që kemi ne, që i kemi jetuar ato momente. Por më e rëndësishme është rezistenca që ndodh në formacionin e të lexuarit të lexuesit. Nuk është e lehtë të thyesh një format leximi dhe që papritur të zhvendosesh dhe të dalësh në një lexim të ri. Dhe lexuesit e viteve 90 në Shqipëri janë të mësuar të lexojnë një letërsi të reduktuar. Kanë lexuar një letërsi tipike të realizmit socialist, për mua dhe më të keqen e mundshme në ato formacione, lexojnë me pikatore autorët e letërsisë botërore, por gjithmonë të interpretuar dhe të lexuar nga këndvështrimi tipik i realizmit socialist, dhe janë me një sistem leximi shumë të varfër. Dhe shumë vështirë që këtij sistemi leximi të varfër, papritur, ti themi tani lexo ti këtë vepër për cilën ne po flasim dhe s'po na del koha. Kaq komplekse. Dhe që ka nevojë për një proces shpjegimi, pra për ta bërë të rrokshme. Dhe nuk ndodhi kjo gjë vetëm me Fishtën, sigurisht ndodhi edhe me autorë të tjerë. Një nga rezistencat e para që për mua ishte thjesht një justifikim që vinte më shumë më i lehti për të përfolur, ishte çështja e dialektit. Por në fakt, kjo është një temë tjetër, sigurisht që të lexuarit në dialektin gegur varfërua, duke larguar shumë nga autorët e dialektit geg në leximin publik, por edhe futja gjuhës letrare gjithashtu bënte që të mos ushtrohej ky lexim. Por un jam vetë dëshmitare e bashkëbisedimeve në fund të viteve 90 me mësues të gjimnazeve të Shqipërisë, në takime, të themi, formuese për ta, në të cilat mësuesit na dëshmonin jo aq vështirësinë e leximit të dialektit, sesa vështirësinë e leximit të poetikës së autorit. Kjo pikërisht për shkak të diferencës së shkollës. Pra janë shkolla të ndryshme kulturalisht, shkolla të ndryshme letrare, dhe ishin të papërgatitur për ta përpunuar këtë informacion dhe për ta përcjellë te nxënësit. Por tani është një realitet krejt tjetër, Fishta është pjesë e programeve studimore. Sot kemi student të cilët bëjnë diploma të niveleve të ndryshme, pra nga bachelor, master, master shkencor, profesional, doktoratura, nuk shohin më asnjë vështirësi, tani jemi krejt në pretendime të tjera të studentët e gjuhë letërsisë. Po në shkolla Fishta? Fishta studiohet, është pjesë e programit, mësimor, natyrisht, jam në DNI që në ato gjimnaze ku
kemi një program letërsie të avancuar, në shumë raste është marrë fishta, është marrë lauta mërcisë ose veprat të tjera të janë studiuar, kanë folur me student, të cilët jo do e mos kanë ardhur nga veriu i Shqipërisë. Pra flasim për një punë që bëhet tashmë në disa nga veprat e fishtës në mënyrë më të thelluar. A mund të bëhet më tepër gjithmonë ka hapësirë për më shumë? Dhe u mendoj që duke modernizuar teknikat e mësimdhënies, mund bëjmë autor si fishtat të jenë më të lexuar dhe më pranë, po themi mendjes së zemrës edhe nga sepse jemi në letërsi, duam gjithmonë të kemi këtë estezis të lidhje edhe estetike të lexuesit me veprën e autorit. Por unë nuk do t'isha, domethënë unë nuk jam që të them që jo nuk lexohet, nuk njihet. Mendoj që ka fituar një vend të rëndësishëm, është një vepër madhore, ka hapësirë shumë më tepër. Ajo çka ju them studentëve të mi është që në asnjë rast pas leximit fishtës nuk do të ndjeheni që keni shpenzuar kohën kot. Gjithmonë diçka do të mësoni, diçka do të ndroni brenda vetes, pas leximit të qoftë një fragmenti fishtian. Kjo është e bukur e shkrimtarëve të mëdhenj. Po, për sa i përket vlerësimit, meqense jemi në 150 vjetorin e lindjes, mendoni që është vlerësuar sa duhet juve vetë? Sapo i shpalosë të gjitha vlerat e fishtës. A mendoni që ai ka marrë vendin që meriton në historinë e kulturës shqiptare? Edhe pozicioni, vendi është një çështje dinamike. Dhe nuk është njësoj ti shohësh gjërat në distancë 20 vjeçare apo 2 shekullore apo pra edhe vetë shoqëritë ecin dhe riformatojnë hierarkitë të natyrës letrare, mendore, filozofike, kulturore, kështu me radhë. Dhe ajo çka mund të themi për fishtën është që ky ridimensionim i vazhdueshëm që shoqëron një shoqëri moderne të lirë dhe të emancipuar, na dëshmon që fishta fiton gjithnjë dhe më tepër vëmendjen dhe hapësirën. Dhe ky është një fakt i rëndësishëm, por nuk mund të them a e ka marrë përfundimisht, sepse nuk është një proces përfundimtar. E rëndësishme është që ne e kemi pjesë të leximeve tona, ti referohemi atij sepse mësojmë shumë prej tij dhe prej mendimit të tij të shprehur pranë këtë prostë të jashtëzakonshme, që për mua i ngjan një ditari jo intim, pra nuk është ditari individ personal, po është ditari publik mbi çështjet më të rëndësishme kulturalisht të fishit, të cilat them drejtën kur i lexojmë sot janë shumë moderne dhe bashkohore. Prandaj shoqëria shqiptare duhet ende të lexojë këtë autor dhe do të vazhdoj ta ridimensionoj atë në hierarkinë vet. Keni ndonjë pretendim konkret lidhur me këtë? Se kam përshtypjen që ju jeni shumë e familiarizuar dhe mendoni që sikurse ju mund të jeni shumë ose shumë rreth jush, por është një mjedis më gjër se kaq. Ka që e keq kuptojnë, ka që nuk e kuptojnë, ka që thonë që nuk kuptohet gjua, ka edhe student që e quajnë të vështirë fishtën, kështu që ka vështirësira. Jo, prandaj them, është një proces, është një proces, nuk asnjë pedagog i vetëm, asnjë ekip i vogël pedagogësh nuk mund ta ezaurojnë, pra ta realizojnë në tërësi një proces. Duhet jetë një gjë që vjen ngadalë, nga viti në vit, në të gjithë rrugtimin shkollor, në gjithë kurrikulën që bën një nxënës. Por duhet mbajmë parasysh edhe një gjë që pedagogët përgjithsisht të kur ndërtojnë kuptimin e tyre mbi autorin, marrin maksimumin e mundshëm të studentit disponibël, kurioz dhe që dëshiron të përfitojë maksimumin përmes leximit dhe një autori. Ndërkohë që si kudo në shoqëri kemi formate ndryshme, profile të ndryshme, interesa të ndryshme. Kombinimi këtyre do të bënte mesataren e njohjes dhe vlerësimit të një autori. Do të ketë gjithmonë, si çka në çdo kulturë, edhe në Itali kanë zonës që stresohen kur kanë dantën për ta studiuar, apo kolosët e letërsisë franceze, apo të letërsisë angleze, apo ruse, apo në çfarë do të letërsie tjetër. Nuk është e lehtë vepra e artit, asnjëherë nuk ka qenë lehtë. Kur është e lehtë, mos e kthyre për masë. Kur është e lehtë, po, dhe receptueshme lehtësisht, në përgjithësinë kemi të bëjmë me një tekst i cili pas një faze leximi nuk lexohet më, është i konsumuar. Sa veprat deri diku të vështira nuk janë vështira sepse ky është qëllimi i autorit, por sepse për të mbritur tek ato do formim letrar, po do formim filozofik, do formim kulturor dhe do një mendje hapësi. Do të shkosh drejt autorit me dëshirën për të mësuar.
Me që përmendet Danten, e meriton Fishta për shembull në përvjetore të tilla që institucionalisht të shpallë viti Fishtës, për shembull viti 150 vjetorit. Është mbështetur nga Ministria e Kulturës, në fakt, por e ka iniciuar Instituti i Sociologjisë. Do të ishte një gjë shumë e bukur. Në DNA-n time ka patur një vëmendje edhe për të ndërtuar element muzeologjik apo itinerare fishtiane. Po. Por sigurisht një vit i Fishtës, i propozuar nga instituti, do ta bënte më dinamike, gjithë atë vëmendje publike dhe institucionale që do t'i kushtohej autorit. Ju po bëni, në fakt ju komplimentoj se po bëni një gjë shumë bukur, jo vetëm në studion tuaj të Radio Tiranës, por edhe përmes Institutit të Sociologjisë, po bëni një punë vërtet shembullore, duke krijuar dhe atë gjën e bukur që zhvura bashkëpunimit mes auditorit dhe shoqërisë civile, sepse në këtë rast student të klubit të dramës të Fakultetit të Historisë Filologjisë janë bërë pjesëtar aktiv në këtë projekt. Jeni duke organizuar një konkurs, soi, por nga ana tjetër edhe franciskanët sapo kanë mbyllur dhe do të përurojnë botimin e 10 veprave, pra të një kolane me 10 vepra tashmë të krimtarisë fishtiane. Kur e nisëm këtë cikël emisionesh, nuk kisha plotësisht në dijen e saj çka do të më priste sa i përket njohjes së këtij personaliteti. Tani them që pas kemi bërë shumë mirë. Jeni i sigurt që keni bërë një gjë shumë të mirë dhe ju përgëzoj për këtë zgjedhje. Është fishta i madh që na ka mbledhur sot dhe ka qenë vresht këtu në Radio Tirana, kështu që unë ju falenderoj shumë për kontributin tuaj që dha, që ishit pjesë e këtij emisioni dhe për të gjitha vlerat që shpalosët sot për fishtën. Ju falenderoj për ftesën dhe uroj shumë në radhë parë të kemi nxitur dëgjuesit e Radio Tiranës të shkojnë në bibliotekën e shtëpisë apo në bibliotekë ku munden apo dhe qoftë në librari të tërheqin një libër të fishtës dhe të fillojnë të lexojnë me një sy të ri. Me siguri që po. Se dita te ripotën kur e mbulon Veshë ty shohu në handër Veshë ty që e t'kam me ndin Në rështirë e t'im i qëndër Për ty lejtëm i në gjohë dhe shkirë Dërdë vështirë e t'im i qëndër Për ty lejtëm i në gjohë dhe shkirë Oh, they have no Oh, okay.
kompozimi mrekullueshëm i mjeshtrit Zef Çoba mbi një nga krijimet më të bukura të Fishtës, poezinë Adeu, do t'ia lërë vendin tani teatrit të Fishtës. Universi Fishta. Teatri i Fishtës. Universi Fishta. Edhe sonte në këtë rubrikë do të vazhdojmë të përcjellim tek ju të nderuar miq një prej krijimeve më të bukura të Fishtës, siç është poemi melodramatik Jerina. Do të ndjekim tani pjesën e dytë të saj. Ju ftoj ta ndiqni. Jerina, as e mretnesha e luleve. Poem melodramatik. Përgatitur nga doktor Tonin Çobani. Pjesa e dytë. Kunorzimi. Në një rudin në kunor të lurës, lulet dhe zanat hedhin valle. Pashi bylbylat me cilët valzoni, pashi qurilat më për cilët tërfloni, lahi, fladiti edhe kandriti, e për ato vrije, për ato hije, për ato zale kun gjisni vale. E në për tamblat rezet argjenta, që në shtim të sendve natën lëshon hana. Rini e kërteni, e në gjitni e në gjitni, be e pa be, ashtu si jeni, talis me ojzana. Në Shqipni soteni, një dej të vini, dzalis pjellore. Gjatë cilës drini, valën shkumbore, madhnueshëm rreh. Pse ditë gëzimi e ditë galdimi, për ne është kjo sot. Ne kemi zjedh mbretneshën ton, zot një njerin, emnit i thon. Një vazh bujare, len Shqipni. Edhe janë mbledh në një rudin të kësaj fushë shqiptare, lullet unji, çka janë pari? Për t'ja vun balë, kunorën arit. Edhe me malë jetë me jurue, e që për smarit puna me ishkue, me nasundue për jetë e motë. Pra ndenja, te ktenja ju zana të tana, si jeni të vinjes bashku me ne. Mbretneshës së re, gëzueshëm, gajdueshëm t'i falen asot. Tegura Kashtall në Delfi, Zana Kaliope, shoqeve të veta. Pra, ju motra mja shpejtue, na të Shqipni ma fillë me shkue, se në lullet na qënë fjalë, me të bashkë në lokë medal. Bashkë medal na të panagjirë, se aty shenga një shënjë mirë, një mretnesh për bukuri, ndej ka shdrit kam biseli. Si ajo rezjan për frëngji, e nam veshëm për me ushkue, jetës ndet mbretneshës me urue, me urue që erë e murla, e askur dimën mos të ketë ma, pjallë asbor na mos të vi, heja sakull mos të ngri, grami fushës ma mos të bi, mos ketë zhekt, mos ketë thatin, verse veze se rotin, verse flat të vute djel, gjithë mot moti veç një prill. Qohen të gjitha najri, e fluturim nisen për Shqipni. Ndërko, ora e mirditës, dal majet munelës, i ban za orës e dukagjinit. A dë gjo më njomëze e ahit, më i belolla rritë ndërmolla, ore madhe e dukagjinit, mbik të shalës që ma shkon verën, edhe ti më i rezja e bardh, më shtatë rituna në mjalt, zanë madhe vizitorit, me atë zoj orën e trojanit, ardhun shtatit kjo si i tina, njef si bryma biletina, si ajo bore e kres cukalit, ka i bje rezja për masmalit, kur të marrë djeli medal. Falë me shnet orë e mirditës, falë me shnet unë kam que, që më përgurat munels, më shkon vera tu freskue. Se në lullet në qënë fjalë, lukë të ty në na medalë, se ato zjedhë pas kanë mërtneshën, edhe orokun pas kanë da, për sot me javu kunorën. Grishë shoshet pra ku i keni, edhe ranin për ajeri, bashkë të bahamin letë dushit, për me u gjetë ma ne gjitha, në lukë të blertë, të lulleve të njoma.
që me gëzime me hare, me jurue mbretneshës re, jetë e shnet, e që fatlume për herë të sundojnë mbretni të lulzueme. Orët e zanat shqiptare qohen për ajri e nisen për në lok të luleve, në rrugë bregu të Drinit. Gjatë rrugës shihen mira e mira lule, përfaqësuese të luleve të viseve të ndryshme të botës. Tu e shku qeta qeta, ose edhe ndamas kahlogu i së kremtës së kunorimit të mbretneshës së re të regjinisë së njom të luleve. Një qet lulesh në shtektim, midis të cilave sheboja e marshalloja. Forta vise ndër këto ana, kodrat blerta e fushat gjana, lume she, ves e diell, toka ple, e stin april, s'ka si bahet vend ma i bukur, si për lule, ashtu për lukur. Jo, po pra, ka hdoke mra, vend ma të bukur, kund s'kem pa, suka e djere e me gje unji, lule shtrue për bukuri, këndele qika, ande piklore, ka qamak e sumullore, me elba roz, e lule shkoz, rozmari e lule bli, këtu sherebel e jasemin, me muraj e me gjërgjin, atje vjolca, atje dhe lila, filcigen e karafila, drando file stambolesh, lule krisht, lule murgesh, e zëmbylla, e lule bor, mos m'haro, mos m'prek me dor, gjithë nduar lulje e gjithë nduar peme, paka qikra, bungra e dhemje, malje fusha një blerim, si askund njetin rëzullim. Kalojnë të e të ndue, aty parit, një karafil e një lasha gjel prej Italis. Pranvera palule, si dimni me trule, s'ka jetë rëzullimi, kus njetët blerimi, ku lullja shpërthen, për ngjyrat kançme, në përboqat e rançme i flasim në njërit, se nalpri e mbirit një zot mbi dhe e vëren, ku tendin po lullet, mënia për kullet, flak ndezet dashnia, shuen e pshet e pshia, në shpirt shpresa shkëlqen. Na tryeza edhe altare, na parz me pujare, trofe e murana, kandrisim në bal zana, përkez në ven, në dërvrije tam shueme, na të jetën e lume, e njët, vale kur njitën, me lule kanë dritën Parizi që ushqen. Ata shtuken, dhe ja, një qet lulesh egzotike, një palm prej Azie, një heliotrop prej Afrike. A një mend se, si po i thon, kjo mbretnesha e re e jon, ajo lule as bims po ishte, që na lier ose nulishte. Dheut nga lit ta ketë pranvera, ashtu si ne lulet e tjera. Veç se vash e një bi njeriu, që kur kund me than pa hiri, me ne lulet nuk përngjitet, në mos qoftë ren, qka po përflitet. Jo, sa shtë ren, ashtu ashtë si thue, ajo i lulet s'ka qëllue, veç se njeri, vash e re, si gjithë njerëzit nanet le. Por se qka ashtu si unë kam di, për një lulje bit në Shqipni, puna e saj po ishtë një qudi. Kjo mu e më thot se me e pa, ajo ty kisht me tunja. Me tunja po vend për vend, sa e lule ashtë për një mend. Një gjdo lule që t'kesh në mend, fjala vjen, po ke dëshirë, mbretnesha me dajt zambak, lëshoja sy të këshyre mirë, e ajo ty, po cak për cak, me të duk ka se ashtë zambak, barë dhe njom për bukuri, e kështu thuejmë për rozmari, për sheboja e marshalloja, karafila edhe zëmbylla, e për pal me lule tjera, që t'njoma qilë pranvera. Kushator ku file file, e lema për drandofile, për të cilën lulja më thot, se s'ka sy jo në ftyrt kësaj bote, që mund të daj për i kësaj mbretneshe drandofilen stambolesh. Mu ma te për mban të besë mbretnesha e jon e re, ajo të danë dërsy hera hera, si një cirk vesën gjithë të një lili. Kur prej nadjet ka pranvera, ta përshkoj një reze djeli, her danë mal me borë ngarkue, her një fush kret në lule shtrue, ta shë ingji ruet në kuti,
tash si zogla në përpyll, tash si hanë, tash si hyll, sidomos por si një diell, të tan rrezet e të tan dritë, që mbi shekulli e shndrit, ambël, ambël tu e shkëlqa, kur kun syta i pati vra. Thue se i madhi Perëndi, kur dësh punës ai me ja hy, që me stis këtë rokulli, në mendjet vet paska jueshme, para i herë ndërtua ka ilumi, këtë të bardhën hijet saj, për ta pasa i, si me than, shembul të vogël parasysh, për mbas cilit mbas andej, me shtri qelën gjanë e gjatë, me ato hane, me ato djela, me ato hyj tu e vezulue, me ngur tokën fush e mal e zale det, me sa pesh qilvitën pelgut, me sa shpend ajrit fluturojnë, me ato vida tu e gugut, me ato mjelmat tu e këndue, e bylbylat verëso, e ato flaznat e mulinjat, gardalina e kanarina, shipet lehta e gjeracina, me ato drejnj e suta krepave, me ato bisha e ulkonja pyjeve, me ato lulqerblat laru e brigjeve, e me arinje me langonj, me luan e me dragonj, me gjithçka që këtë shekull e ban të madh e gja për mrekull. Kalojnë dy vajza blektoresha me një tuf dele. Shërbela prej Kalifornis, Palma, Heliotropi. Po t'i këqyrë më i panjë, pas zotin, këto dy goca për mbas delesh, a thue një menë që s'duken lule, qyrja shtatin si Servia, qyrja belin si Namblia, edhe synin si Qershia, ndez në ftyr, edhe kërtnes, si kërtneset molla ndeg. Pashat lumin, mirë po thu, se edhe mu po mdajnë dy lule, si dy drandofilet kuqe, pashpërthy ende mirë mburbuqe. Jo, po pra më i motra palë, si që vetë po sheh me sy, vashat lule po janë Shqipni, si ato lule të rritë në saksi, vetë se çka, kur dy blegeshat duken lule, po mbretnesha, çka s'do duke ty ndërsy, që po rritesh tu e shkëlqyë, si shkëlqenin qelë dy djela, por që, më rritëm dërblerime, kumë bretneshës kunora mbalë, do t'i vihet dritës gjallë. Logu i luleve. Një lëndin ndërmjet dy krepash. Në mjetis të lëndinës, një lisje tik, remasht prarum, britë cilit binë dy gura, që quril dikohen për dy krepash për anë. Nën lis, një selie ndërtume me lila e drandofile e me lule ku janë matë bukra e të randshme. Në seli, ashtë ndej Jerina dhe shpardë si drita. Mira e qindra mira lulesh rinë për rreth selis e qarko kollit. Ylber, bylbyla, flutura, zoqë të larë. Një qutër ujna shtar gjand, gurgullon në përhijet mrasta tati lugut blerum. Një orkester e përbame prej bylbylash, kanarinash, gardalinash, mjelmash, mulijash e të tjerë. E kështu, një rosmari prej Australis e një elbaros prej Spanjës. Shume lulje që në kam ledh, mos me pa se kam e o drev. A ban zoja me në lëshue, pap gjasht e kësa me kalue, pse të lartë ta kem qëllue, edhe anda puna ka, si për safërmi me pa, mbret neshen qoftë të barë. Njana ndër lullet e Shqipnis, tu e u shtrëngue. Ju mirë se na pas këni ardhë, jo po si, që zoja këtej, Margarit, pak gjamandej, sa të kalojnë këto mikesha, që me dalë duem të mretnesha, pse dëshirë pas kanë me e pa. Le të urdhnojnë të këtej mëra. Ka do t'jen këto, kishta di, këqyrë sa të mëra. Bukuri. Një vjollës egzotike, një kadife prej Jugoslavije, e një margarit prej Bulgarie. Mu mërë fryna,
Plasa, Gris. Luen i vendit, e një shpet. Këte i piklore, mbaja një drejt. Edhe mbrapa, mos u reshni. Se më shkele, e të shkel breshni. Të shkel dhe kur pa të shkel mos lasht. Pale, edhe më folk shtu brasht. E pse jo, kush ashtu e drasht. A drotimet nesh po je? Hajt me rrugës, qka kemi ne? Eh, brezverde. Eh, muraj, shtremalushe. Eh, murtaj, lule voresh. Lule shen. Qeni gjyft, se tasht ven men, në të zanë qa vetëm, ku ndoj her? Uf, qa qelve me këtë er? Eh, qelpsin. Eh, brez tërvin, keme mjot moj, se kush jam. Leni fjalet, mëri po u them. Edhe kështu, tu e ushtye, tu e u përshku në për lule, dalin në një pot të blert, prej kahmunden me pa jerinën, ndejnë seli. Ja behin fluturime dhe zanat kastale e të Shqipnis, të cilat edhe ato vihen e sodisin me bind mbretneshën e re të luleve. Tashe ma vonë, ndihen se aty flasin zanat me zana e lulet me lule. Zana Uranje, zana Polinije, zana Erato, zana e vizitorit, zana Kaliope, zana Tersikore, ora e Dukagjinit, zana Euterpe, ora e Mirditës, zana Talie, zana e Tomorit, zana e Ljubotinit, zana Klio. Se unë kundë shoshen, pasja kam, as në rash, as në ragam. Ardhë shtatit si breshana, bali shndrit s'ka por si hana. Si pasyra i ndrit ka ftyra, qpo i ndrit dora por si bora. Brum me ves e brym prej qiele, ngjesh me lila e drandofile. Qyje synim por si hyll, ka e qele ka e mbyll, si ajo hana në përpyll. Sa e përvujt në gjitha të lumni, diçka më dan si hajmali. Kah po qeshka me atë goj, si ajo drita kah të goj. Ku po e thanga nga një fjalë, si ajo fladi në përhal. Drandofilja për ngetë saj, mu e po mduket si muraj. Karafili për ngjatë saj, mu e po mduket si muraj. Lumja unë që po më shojnë sytë, një djel tjetër në tokë të endritë. Jo moj, pashat lumin zotë, vetë se lodhi sytë në kotë. Se me ndas mund kur një file, se kjo sash një drandofile. Jo, po fali qofshim zotit, se mana as Helena motit, me çka këtu vet jam tu e pa, ma e bukur se kjo qen s'ka. Ndihet një gurgullim bylbylash, edhe shukën zali. Lulet reshtohen në trajt amfiteatri para jerinës, tu e fillu prej matë voglave deri në matë mdhat. Kunorimi. Zambaku, me kunor ari në dorë e me parit luleve. Hirmadhja mbretnesh, një lajmi të mërshëm këto kohët e mbrame u shkre pa dhimbje mine. E të mbretnesh që pas kem parasodit, se lije të dërmoj, e të kërthnes në mbretnit luleve në rëzik e vuni me humb. Paria e kombiton atë hera, tu e dit fort mirë se një mbretni pa krye e pa kanun kam shumë motës mund të mbajt. Mbar lulet mblodhën kuvend, e aty një zani, pleqnu e natë e patëm, për mbretnesh me zgjedh një bi prej njerëzish, një bi, por kjo do t'ishte që hi ishit e luleve në vetë vetë t'im përmblith të gjitha. E që, si pytëm e si kërkuem ka len e ka merdjeli, së mbramin Shqipni i bardh në qiti fati, me ndeshën ty, qaj shumë dritë e reze e i eshi për mbledh ken vetë vete, sa vetëm ti pram verën me lullzue. Prandej mbretnesh, ty lullet kanë zgjedh. E me ditë sot me sundit tandë në nështrojnë, pa fjale shartë. E qese edhe kunorën në përdor teme ty të paraqesin, e përmbet nesh të vetën sot për shëndesin. Zambaku i qase të javë kunorën në krye, në qast, rezja e djelit, tu e përshkruje në përcurilat gurave të argjënta,
përban me qindra ylberësh për rreth Jerinës. Fillon me Iran prehën e për rreth një rik lulesh, e mira flutrash të bardha, dyndën plym ka qeli mbi frontë saj. Zambaku, mbas ja ka vuku norën krye, brohorit me hare. Roft mbretnesha jon Jerina. Jerina ndejnë seli e me kunorën krye. Mbasi premtu e kështu pas ka kenë prej Zotit, e prej vullnetit tu jo lullet njoma, që vetë me unë gjinë këtë selit shkëllëzueme, e mbretnin tu e të kërthnestën me sundue. Që, edhe unë kësaj pune ju shtrova, e kunorën për duarve tua e mora, për me sundue një kombë, nuk do me than me majtë robë në veti, por tu e ruit tokë me i sjeltë marën, me i reshtë pasunin, menjen me jashnrit, jetën me asigurue, e gjanë, e nderen, që gjallët e timat kanë shëmbi dhe të bahet. Por, për me i dalë këti qëlimin ky, do mos do, lype që si kombi unji, si cili do qytetas marun veçmas, të ketë liri të veprimi, liri sigurue me kanu. Prandej, ndit sotme, lullet mia, kemi me kënd lira, roft liria. Ka me sundue me drejtë me dashni, e për qitën pun ligjet e mbërtnis, gjithë si talë vendi, nërja e stina, unë kam për të zje dhjë lule parazite, a qëfar do bimë është lëpushta dhe egzotike, që me unë gopë pa pune me gjatë shtetit. Por, kur t'jenë ndërju ma bujaresha e lule ma fisnike, përse një lule rodi kesh, kulime, ngërhaluce, brace, bastarde, jo të marën shtetit, për të mrapsh të një asjel, e për ma tepër, marre i lëshon e kori. Kur kundun mendjen, se kam bifrome ne i haru, për të mirën tuj do të rvatem gjithmon. Rof, mbretnesha jon! Ruaje Zot për jetë me të neshën, mbi krye dorën baja prore, hirje shëndeti ban të reshën, nën kam shtroja mnit mizore. Mbi selit bret njës lullzueme, qoftë të rovë gjithmon e lume, nën kunor që asaj rrëth balit, bukur sot ashtu i flakrue. Mblet lullet tokë për zgjalli, bret njës kam për ta lëshue, për mbret nesh e për mbret ni, kanë me u veshk, po, e kanë me u zhbi. Por si argjend duket hana, kur shkëlqen në nënkupt qelit, por si duket mbi kebzana, kur valzon në të muet prilit. Ashtu e bukur e plot hire, dam bretnesha jon fatmire, sa ka deti uje ran, sa pik vese resh pran vera, sa lëshon në reze djele han, sa kam barë fushat e blera, sa kam gjithë bjeshke kodrina, ashtë të mira gëzoft Jerina. Lule, bime, zana, flutra, zoqë një zani e me brohorit madhe. E dërten dhe në mokti e stina, rof mbretresha e bardh Jerina. Dëgjuat pjesën e dytë të poemit melodramatik të Adgjer Qfishtës, Jerina as e mretnesha e luleve, përgatitur nga doktor Tonin Qobani, operator zëri Redi Kristo, regjia Kozeta Hoxha, interpretuan Jorsena Brahim Lari, Omer Fuqia, Katerina Hysen Lari, Këze Saliaj, Leonora Pulaj dhe Angelo Shkreli. Ishte edhe për sot Universi Fishta, operator zëri Redi Kristo. Natë mirë nga unë, Kozeta Hoxha.